Po kërkoni të blini pllaka për veshje të brendshme dhe të jashtme, hidrosanitare apo aksesorë të tjerë? Biba Impex ju garanton zgjedhjen më të mirë, çmime të arsyeshme dhe shërbim cilësor. Pllaka qeramike Gres Porcelanato spanjolle të fabrikës Stil Nul. Pllaka Gres Porcelanato italiane të fabrikës San Nicola. Pllaka Gres Porcelanato të fabrikës Durstone, lider botëror në prodhimet porcelanato. Pllaka shumë rezistente për shtrimin e oborreve dhe veshje fasadash. Hidrosanitare, vaska dhe gabina dushi me hidromasazh, me nënshkrimin Grupo Tris. Komplete, pjata, boliera dushi, mobile aksesorë të ndryshëm, mishelator italian dhe gjerman të firmës Hansgrohe. Tek Biba Impex gjeni dhe kollra të ndryshëm, hidroizolues, materiale për ustallarët. Të gjitha këto dhe transportin falas. Biba Impex sjell tek ju bashkim të përsosur të teknologjisë së lartë me dizajnin më të veçantë, fortësisë dhe përmasës, funksionalitetit dhe estetikës. Vizitoni ekspozitën Biba Impex në Superstradën Lezhë-Tiranë, kilometri 10, tek kryqëzimi i Kosovës Fushë Milot.